Clarent, si Mirë ndihesh kam. që do kesh një seancë plenare normale? Se të fundit që ke hasur, kanë qënë voto 2 minuta, largohu. E shëmtuar, me thënë drejtën, është që është vërteta. Edhe ndjesi e sështë tjetër, ndjesi të shosh në televizori, po është krejt tjetër ndjesi kur e shetë në afrë, se si dhunohet tempulli demokracisë dhe tempulli, le themi, i parlamentarizmit apo i shtetit dhunohet në mënyrë, është trishtuese, me thënë vërtetën. Dhe për rjedhoj, këthimi normalitet është i gjë, është një gjë e mirë, shumë e mirë, është një gjë, se ne themin, e bëjmë normalitetin si një gjë, si një arritje. Kur themi normale, do të thotë që është një gjë natyrshme, po ne e kemi bërë tani, për shkak kësaj sjelli që një pjesë opozitës bën, na duket normaliteti si arritje. Në fakt, e gjë e më normale që një deputetët tullin në për karrierë të tyre, të shprejnë në opinionit të tyre politike, të bëjnë politikë, të bëjnë ligje, dhe të flasin në interes të qytetarëve të Shqipërisë. Kështu që dhe kjo është një ndër arsyes që ne kemi pas asnjëherë arsye për të bërë marrëveshje apo për të tërhequr opozicionin. Ata akuzojnë njëri tjetrin, je i shitur te Rama, palët. Kënd jeni ju më afër nga palët? Ne ndjejmë të dy afër dhe të dy larg. Pra afër në kuptimin se të dy janë pjesë e parlamentit dhe pjesa e saj gjyhet përbashkët që ne duhet të bëjmë parlament, sepse fundit dhe opozita ka detyrimet e saj kushtetuese për të kryer dhe detyrimet e saj politike ndaj zgjedhjeve të saj për të realizuar. Edhe në këtë kuptim jemi afër po një lloj. Sigurisht jemi larg në opinionin tonë politike. Patjetër që ka një celul të pjesë të opozitës, celule vogël që ne nuk bashkëpunojmë dhe nuk komunikojmë siç janë siç është Don Grada, por arsye që tashmë dihen, janë publike dhe dihen. Pse kullurin atë reagim? Janë ulur me nënkryetarin Don Gratës në tavolinë. Jemi ulur. Pse do ta mohojmë? Jemi ulur me atë që ka përfaqësuar një pjesë të një grupi deputetësh. Dhe patjetër jemi ulur edhe me të dhe në fakt jemi ulur. Ku jemi ulur? Jemi ulur në konferencën e kryetarëve, jemi ulur gjë kundër tjetër. Janë kanë ardhur, kanë zënë vendet e tyre në konferencën e kryetarëve, kanë biseduar, kanë komunikuar ato që kanë pas për të komunikuar, kanë futur objektin e veprimtarive të komisionit timor brenda kornizave që ne kemi 6 muaj, 5 muaj sa u bën. Që ja themi që duhet futur brenda kornizave që vetë gjykata kushtetuese ka përcaktuar, ran dakord që të jenë brenda kornizave, edhe ne të miratojmë besoj të njëjtën ngritjen e komisioneve përkatëse, edhe objektin e komisionit përkatëse. Kështu që as ka marrëveshje, s'ka çfarë të ketë marrëveshje, po thjesht ata. Do doja kurse si të lexoja reagimin që ke pasur për këto komisionet, mbi komisionet edhe. E po, tash. Se dhe ata e kishe pak. Ja, i ka pak. A televizive, po pse ishe kundër kësaj që po komentonte? Unë jam kundër. Karendi se të pashë po bëje gjestë gjithkohë. Dy gjëra që nuk shkojnë këtu, e para punës është ulja e PS-s me zotin Berisha, ndërkohë që ka një tension midis kryeministit me zotin Berisha. Berisha sulë çdo se është në balkon. Po pra po, në pamundësi që Rama të shkojë poshtë balkonit dhe ka lënë ka çuar gazin. Atë tulim. Nuk ulën. Gjithë tjerë tulim. Atëherë bie. Sa ta pranojnë tulimin ne po. Atëherë keni ulur nivelin nga Berisha i Bardhi. Kjo nuk është një sukses i madh. Zoti Bardhi nuk është deputet, Zoti Bardhi është nën kryetari i rithemendimit. Po nuk e keni parë ndaj. Po çka më mund? Nën kryetarin e kujt? Nuk ka rëndësi më interpretimin e bën secili. Po më keq akoma edhe për ju dhe për ata. Tani këtu po sa ndalo ata. Tani ata kanë bërë zgjedhje si parti, ata kanë qëndrime të qarta si parti dhe ata kanë destabilizuar parlamentin si parti. Jo si një çet apo NGO. Kështu që zoti Bardhi është ulur në bisedime si nën kryetar. Kjo ka përkuar me një moment të tensionuar të qeverisë me SPAK-un dhe BGN, lidh gjithmonë bazuar në deklaratat e kryeministit të Shqipërisë. Për BGN para një muaji, për SPAK-un të dielën në asamble. Dhe kjo tregon që nuk e di çfarë shqetëson zoti Rama, nisem pamë duhet shumë i fort dhe shumë i sigurt. I më tha që SPAK-u po cënon po godet sovranin, se është mërzitur shumë për sekuestrin e Limionit. Ka ndonjë një pronë të ushtrisë që është brenda planit prapë, gjëra të vogla. E di gjova se ishte në asamble po. Gjëra të vogla. Gjëra të vogla, se pra ne kanë dhe probleme me investimin strategjik, se di se i kanë trajtuar pronë publike këta. Edhe besoj që kanë drejtë se di dhe gjithë opinioni. Dhe e dyta, kjo është rrëshkitja për mua serioze që ka bërë kryeministri dhe uroj që mos ketë lidhje me SPAK-un dhe uroj që të dy bashkë po pse mund të ketë lidhje me SPAK-un? Po çfarë mund të ndihmoj? Sepse mund të ndihmoj dhe me Bardhi. Nuk më ndyshon dot një mendje. Ne shumë të presim. Jo, më fal, kam këtë çështje. Jo, më ndihmoj pak mua kur thua
bashkohet sepse ka probleme me spakun. Për çfarë mund ta ndihmoj Bardhi Ramën Berisha, me spakun? Jo, unë them që të dy kanë para shumë, kuptohet, Berisha shumë e avancuar, që unë organizat kriminale, ndragesa, kamora. Dhe çfarë ndihmon Ramën? Këtu m'dil. Bien të dy dakord që spaku po të pranon, nuk po bën, po del jashtë rreshtit, kurse Berishën e ka goditur në mënyrë drejt për drejt me marrën nën hetim. Çfarë duhet Berisha Ramës? Po doje me një ras spaku, çfarë duhet Berisha? Jo, unë them. Si bie dot vetëm? Ato do bënde shumë mirë, po me sa duhet i mungon kura ta bëj vetëm, shu që i duhet Rama, i duhet Berisha nka. Shu që... Këtë që pindot spaku që i bje Berisha për dit, për shumbu? E po kjo është problemi që të duja fusin kotë, sepse spaku do vazhdoj pune vete, e tha... Dakor, në regullë, nëse ke këtë mendim... Kjo është përfundimi pas taj që thua ti, unë bëtem, baza misia ta anullur, mua më bëndyshoj që është kjo. E dyta, rithemelimi ka bërë një gabim shumë të madhë, sepse kanë ngritur një tymnajt madhe pazaresh për PD-n zyrtare, dhe tani janë futur në thes pazaresh realisht vetë. Bides, ajo që është më e rënda, nuk është se ka as marrëveshje, s'ka as pazar, thjesht Rama i ka përdorur keq. Por, besoj që zoti Bardhi personalisht nuk besoj ta ketë problem të përdoret, se nuk është era pa, është përdoret edhe për të preshtu Berishën, tash i preshtohet për të rehabilituar Berishën, pastaj përdoret edhe Berisha për të ulur me Ramën, kurse zoti Berisha bën një gabim sepse ka cënuar padyshim të shumë nga angazhimet dhe shumë nga retorika e tij trevjeçare kundër grupimit të zotit Bardhi dhe gjithë partisë madje zyrtare. Kështu që në fund të fundit ata që janë sot në rithemelim dhe poshtë balkonit po këndojnë vetëm një këngë. Mora pushkën, dola mali, të luftoja për atë, ku ta dija unë i ziu se armiku ishim ne. Kjo